Përshëndetje dëgjues të Radio Ngjallje. Jemi në Valet në Tiranë 88.5 MHz, në Durrës 88.5 MHz, na ndiqni në Korçë në Valet 88.7, në Elbasan në Valet 93.4 dhe në Fier në Valet 98.7 MHz. Në emisionin e sotëm me mua në studio, si ftuari i ditës është profesori dhe sociologu i quar Gëzim Tushi. Profesor, miserdhe. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Me Zotin Tushi, do të flasim për një problem shqetësues për ne shqiptaret, një problem global në fakt, për familjet. Ku po shkojmë ne, cila është rruga që kanë zgjedhur familjet shqiptare? Zotin Tushi, familja shqiptare, a është sëmurë dhe kur flasim për sëmurë në kuptimin e shkatrimit të saj drejt divorceve? Pa diskutim, në qofje do të bëjmë një analizë të situatës familjes shqiptare dhe aqë më tepër po të bëjmë prerje më të holla akoma, diagnoza më të sakta të shëndetit të familjes shqiptare, do e mos si duhet jemi të shqetësuar. Duhet jemi të shqetësuar për arsye sepse ky institucion ka shumë i rëndësishëm, ndoshta më i ngrohtë i tokës, më i miri, më funksionali, është po bëhet nga shumë kontradikta të brendshme, probleme të funksionimit të strukturës së familjes shqiptare. Është e vërtetë që familja shqiptare është një institucion i cili nuk mund të ishte i fosilizuar dhe nuk mund të mos ndryshonte në përputhje me parametrat e kohës, me ndikimet e kohës moderne dhe postmoderne, qoftë me ndryshimin e strukturës nga ajo familje madhe dikurshme, patriarkale, me shumë numeroze, me shumë kurora brenda, drejt modelit bërthamor, që është ky modeli familjes buri, gruaja dhe fëmijët. Do të ndodhni shumë gjërat e tjera brenda familjes që kanë të bëjnë dhe me raportet midis pjesëtarëve të familjes. Një proces demokratizimi natyrisht do të ndikonte në ndryshimin e marrëdhënieve të vjetra midis pjesëtarëve të familjes. Domethënë, nëse në të kaluarën familja shqiptare ishte patriarkale, ishte maskiliste, ishte me një autoritet vertikal të sundimit të të mëdhenjve mbi të vegjërit, të burrave ndaj grave etj., kanë ndodhur procese të rëndësishme emancipuese padyshim, të cilat e kanë demokratizuar në një farë mënyrë nga brenda familjes shqiptare, duke krijuar raporte të reja midis prindërve dhe fëmijëve, midis të moshuarve dhe të rinjve. Por ndërkaq këto janë shoqëruar edhe me disa keqkuptime, me disa turbulenca, të cilat i kanë humbur, si thua, vlerën e këtij institucioni siç është familja shqiptare. Dhe praktikisht unë jam i sigurt që një pjesë e madhe e problemeve sociale që kemi në shoqëri burojnë në familje. Familja është vatra? Sigurisht. Është institucioni i jetës private, natyrisht. Është kështjella ku njerëzit janë, si thua, të ndarë me mure, të ndarë nga të tjerë dhe bëjnë atë jetën e tyre. Por është ndërkaq këto sëmundje që ndodhin brenda familjes kanë filluar të injektohen edhe në shoqëri. Domethënë konflikti brenda familjes, grindjet, divorcet, krimi, vrasja, dhuna, të cilat glojnë më shumë në familjen shqiptare. Për fat të keq, familja shqiptare në vend që të ishte një çerdhe ku njerëzit duhet të gjenin paqe, qetësi me veten e tyre, me shpirtin e tyre dhe me pjesëtarët e tjerë të familjes, e kanë kthyer në një qendër grindje, konflikte, rivalitetesh, munges komunikimi, vrazhdësi, harbutëri, janë fenomenet e cilat po e gryejnë familjen shqiptare, po e rënojnë atë nga themelet. Kështu që ne duhet jemi të vërtetë dhe të sinqertë. Kur flasim përball opinionit publik, jemi të detyruar që të bëjmë diagnoza të sakta, të gjejmë dhe shkaqet natyrisht të këtyre fenomeneve. Sipas gjykimit tim, kjo epoka liberale, epoka individualiste, e cila erdhi dhe tek ne, frutet e revolucionit seksual që domosdo erdhën dhe tek ne, kanë sjell shumë gjëra edhe pozitive dhe praktikisht nuk mund të mohohet që familja shqiptare, edhe pse është kështu siç e prezantuam ne, ka tentativa për të emancipuar, domethënë për të bërë një familje më moderne, më kështu. Mi po problemi është që sasia e konflikteve, sasia e divorceve që po ndodhin në familjen shqiptare tregojnë që shëndeti i saj nuk është mirë dhe ky përbën një problem shumë të madh social.
Në fakt më përmendet familjen e djeshme, familje patriarkale ku mbizotëron të burri, të drejtat të plot fuqishme le të themi kishte burri mbi gruan, jo barazigjinore, ndërsa sot kemi një familje moderne. Ishim më mirë dje apo sot? Domethënë, efektet pozitive të djeshmes dhe negative kuptohet dhe në krahasimet e sotshme. Zakonisht kur bëjmë analiza të fenomeneve sociale, nuk është e këshillueshme që të kemi atë dikotominë, atë prerjen me thik, që dje ishim më mirë dhe sot jemi më keq, apo dje ishim më keq dhe sot jemi më mirë. Familja shqiptare kjo është, kjo ka qenë, domethënë, si institucion ka funksionuar. Po ajo ka pasur problemet e veta, ka pasur anën e mirë dhe anën e dobët. Ashtu si dhe familja sotshme ka problemet e veta, ka dritijet e saj. Familja e dikurshme shqiptare ka qenë familje autoritariste, do të thënë ka funksionuar me duke pasur mekanizma të brendshëm të kontrollit autoritar dhe moral. Do të thënë, nëse do ta shikojmë, ajo vërtet ka qenë patriarkale, ka qenë maskiliste, po ka funksionuar. Do të thënë ka qenë një shqiptari e ka pasur gjithmonë një lloj krenarie, ka dashur familjen e tij që të funksionojë. I ka dashur fëmijët e tij të jenë të edukuar. E ka dashur bashortën dhe bashortin e vet që të jenë prindër shëmbullor, që të jenë qytetar të mirë. Pra, por ndërkaq familja e dikurshme ka pasur shumë pak hapësira për lirinë, shumë pak hapësira për individin, për jetë individuale. Ka qenë në raport me gruan ka qenë gjithmonë maskiliste dhe mizogjine, do të thënë në përgjithësi femrat në familjen e dikurshme shqiptare në përgjithësi nuk i kanë pasur të drejtat, do më thënë, janë konsideruar si një seksi dytë, në cilë ka pasu funksionet për të qenë zonjë shtëpije, për të qenë bashorte, për të plotësuar, si tu është, kërkesat e burit, kërkesat e familjes dhe kërkesat e fëmijëve. Dhe kjo ka bërë që në i farë mënyre pozita e gruas shqiptare në familjen e dikurshme nuk ka qenë, si tu është, në ato nivele që është kërkuar. Transformimi familjes, familja e sotshme, si që ja u thash, ka shumë gjera të mira, ka gjera të sajtë mira. Është një institucion që po demokratizohet, është një institucion ku ky pushteti vertikal, i dikurshëm, patriarkal, po horizontalizohet, pra e keni bën pak bisedën bashkë te kafja, po. Raporti me fëmijën 5 vjeç, e shikon edhe ai fëmija 5 vjeç kërkon pozicionin e tij, thotë pse më mbërtite, pse më fole. Shikoni, ka ndodhur gjë që s'mund ta mendonim në familjen e kur kam jetuar unë dazëm, edhe të kishim kurajë të thoshim në babait ose nënës, pse më kritikove, pse më fole etj etj. Pra ka ndryshuar raportet ose marrëdhëniet me bashkëshorten. Do më thënë, gruan sot nuk e ke më si që kishte dikur, që e kishte gati sklave, pronë të vetën, sot e ke partnere, nëse nuk e ke partnere nuk funksionon martesa, nuk funksionon familja. Pra shikoni, këto gjirat e reja që kanë ardhur në familjen moderne shqiptare janë gjira që duen vlerësuar. Po familja shqiptare ka disa problemet të tjera që po ka përzen kufirin e këtyre gjirave, sepse naturisht ka i kufiri midis të lejuarës dhe të ndaluarës, është pikrisht kuintesenca morale e funksionimit familjes. Pra, në vërtet jemi partner, jemi të lirë, po jemi së bashku, po kjo ka regula, dhe më thënë, është një institucion familja. Dhe si në çdo institucion, nuk ka institucion që nuk ka formulën e disiplinës, apo jo. Ta asaj që lejohet dhe ta asaj që ndalohet. Kjo po i prishet familjes shqiptare, ky mekanizm, ky zemrek, ky po i prishet. Dhe kjo po sjell gjithë to konflikte. Pra, nuk them se në gjitha rastet shkaktar janë meshkujt, me gjithin shumicën e rasteve, ata janë agresiv, akoma meshkujt shqiptar janë, kanë mbetur Ballkanas, do më thënë që mendojnë që ata kanë forcën fizike dhe forcën seksuale dhe për shkak të këtyre gjirave duhet jenë dominant mi femrat e tyre, mi bashortet, mi partneret, mi të dashurat e tyre, dhe kjo është një primitivizm balkanik, që ne e kemi këtë gjën. Nuk po them se dhe femrat tona janë pa mëkate. Edhe ato kanë të vetat e tyre, dhe kjo bën pastaj që në një familje, në një familje që nuk funksionon, ku se cili do të bëj ashtu si do mëndja, do mos do ajo pastaj qonë në destruktimin e familjes, në prishjen e saj, dhe do mos do dhe në pasojat që e shoqërojnë atë. Statistikat e zyrtare, pra të institutit të statistikave, të rëgojnë një shifër alarmante. Një në katër martesa përfundon në divorcë. Është divorci zgjidhja apo vjen si pasojë e flustrimit të problemeve të shumta që familjet shqiptare po shkojnë tek divorci, tek zgjidhjes së martesës? Unë jam partizan i tezës që martesën dhe divorcin duhet i shikojmë të dyja së bashku, sepse ato janë të lidhura. Do të thonë, ku ka martrec, mund të ketë edhe divorcë, është pjesë e saj. Nëse do ta vlerësonim nga pikpamja sociologjike, unë them që
Kjo shifër alarmante e divorceve, 1/4, 25% e martesave që prishen. Qa e ko? 1/3 është në vëndet ish komuniste, si që është Ungaria, Qekia, Polonia. 1/2 është në shtetet e bashkuat e Amerikës, 28% në familjen kaliforniane, që është kampioni për divorcet, edhe zakonisht kjo quhet modeli kaliforniane, që... 1/2 dhe më zëtë. Familia me praninë e divorcet. Në këtë pikë pamje them që divorci së pari duhet parë që është një kazm e familjes, është një kazm e martesës. Pra, kjo është anaerët e saj. Do më thënë, divorci është shkatrus, i jep fund një lidhje që... Por nga ana tjetër, ne jemi divorci bën pjesë të drejtat e njeriut. Sepse në fundit, në qofë se një martesë nuk funksionon, nuk lubrifikon, është ndryshkur, qose marrëdhëniet partneriale nuk kanë më, nuk korrigjohen më, nuk shërohen më. Ose atere, në rastet ekstreme të dhunës së tjerë. Atëherë do të thotë që martesa ose bëhet një burg për të dy partnerët, dhe natyrisht është më mirë të dalish nga burgu se sa të qëndrosh në burg, apo jo. Qoftë burri, qoftë gruaja, pastaj kanë të drejtën e tyre që të kërkojnë një lirohen nga një marrëdhënie tillë skllavëruese. Dhe në këtë pikë pamje divorci natyrisht, këtë pikë pamje është edhe element i emancipimit, është një pjesë e formulës të qytetërimit modern. Po problemi është që tek ne divorcet, kjo patologji të divorcet janë të shëmtuara. Ne kemi keq kulturën e martesës, po ne kemi keq edhe kulturën e divorcit. Në të dyja kemi defekte. Do më thënë, edhe kur bëjmë martesë, nga njerë e bëjmë të nxituar, nga njerë e bëjmë në mënyrë të sipërfaqshme, nga njerë në tundimet e urgjensat e seksualitetit, së është martesa institucion për të plotësuar kërkesat seksuale. Është pa diskutim, është pjesë e intimitetit dhe është e rëndësishme, po ti në qofë se e merë një vajzë ose një djalë vetëm përse e shikon që ka sytë e bukur, edhe pastaj ajo... Është destinuar të sepse nuk e mban seksualitetin martesën. Martesa ka ca amortizator të tjerë, ka ca motive të tjera që janë përtej seksualitetit. Edhe ai është i domosdoshëm. Është shumë i blefshëm, ngul këmb fort në këtë gjë që i duhet kushtuar vëmendje edhe kësaj gjëje, sepse një pjesë e martesa pikrisht po prishen edhe nga mungesa e funksionimit normal të marrëdhënieve intime. Pra, edhe kjo kulturë marrëdhënieve intime ka rëndësi. Por martesa ka ca komponente të tjera, ka ca konstante të tjera, ka ca shtylla të tjera që e mbajnë atë. Dhe në qoftë se këto shtylla i tundim, domosdo ajo martesa do rënohet, domosdo dhe familja do rrëzohet. Dhe e kisha fjalën te kultura e martesës dhe kultura e divorcit, sepse edhe në shkolla nuk i po i kushtojmë rëndësinë e duhur. Por shembull, në shkollë është futur edukimi seksual, mirë, shumë mirë bëhet, është edhe kjo një element shumë rëndësishëm i kulturës njeriu të ketë njohuri për seksualitetin, që të jetë qytetari mirë edhe në aspektet e intimitetit. Po ne duhet të mësojmë kulturën e martesës, sepse në shkollat tona, po thuaj nuk flitet fare për martesën, dhe martesa nuk ka të bëjë me vetëm me kulturën e seksualitetit. Po kështu, ne kulturën e divorcit, ne divorcohemi keq, me dhunë, me ashpërsi, me shpifje, me anathemime të partnerit me cilin ndahesh, duke i ngarkuar atit tërë përgjegjësisë, jo, më kjo është një lidhje dyanshme, do prishet dhe duhet prishur qytetarisht, duhet prishur me kulturë. Jo me dhunë. Jo me dhunë, jo me shpifje, jo me banalitete, sepse në fundit, edhe në qofse nuk e fëmijë, a që tepër qofse pastaj që nga dashuria, nga martesa, kanë ardhur dhe pinjollë të tjerë fëmijit, të cilët traumatizohen. Do të thënë, klima e divorcit tek ne është një klim e acartë, e fortë, e ashpër, tundet pallati, e merr vesh gjithë lagja që këta dy po do të divorcojnë. Pse dreqi e mori? Pse duhet bërë kjo gjë? Krejt normale, si qytetar, çmoni martesën, nuk shkon, nuk ecën, s'po na ecën. Atëherë, hajde kemi një zgjidhje qytetare, të qytetëruar, edhe secilin punën e vet. E kuptoj. Cilat janë pasojat e zgjidhjes së martesave? Pasojat po flas madhore. Kuptohet në rastet kur është dhuna i cili është një arsye e fortë që çon drejt rritjes së numrit të divorceve, po flasim edhe disa shkaqe banale, si mungesa e komunikimit e të tjerë. Shikoni, për mua personalisht do të gjykoja që divorci është një nga plagët e mëdha që lë gjurmë të thella te njeriu. Është tjetër të divorcohesh për një arsye të caktuar që ka shkaqe dhe natyrisht divorci vjen, ndodh. Po, në qofse divorcet do t'i bëjmë me mendje lehtësi, siç realisht po i shikojmë që shumë e tyre po ndahen për mendje lehtësi, për pesh pare spec, për çështje komunikimi dhe për çështje të tjera që janë esenciale, që nuk kanë të bëjnë me thelbin e martesës,
po kanë të bëjnë me mënyrën, me format e rregullimit të saj, me çështje teknike dhe me teknikalitete të funksionimit martesë, është gjynat bëhet divorc. Është gjynat prishet një martesë, një lidhje për hiç mos gjë. Sepse ka shumë pasoja, ka pasoja që janë dramatike dhe nganjëherë edhe tragjike. Ne këto duhet i vlerësojmë. Shikoni, dy individ të papërgjeshëm që prishin një martesë për hiç gjë, duhet të bëjnë llogarit për kostot e saj. Sepse gjë e parë, imagjinoni, fëmijë të lindur nga një martesë me prindër, me nën dhe me babë, dhe kthehen nga fëmijë normal, kthehen në jetim social. Pra do jenë me nën dhe pa babë, ose me babë dhe pa nën, sepse natyrisht janë të divorcuar. Le pastaj kur ajo nuk funksionon dhe ajo lidhja ligjore e kujdesi për fëmijën. Pra në një farë mënyrë është një rënim për fëmijët. Lë gjurmë të jashtëzakonshme për fëmijët. Fëmija i divorcuar. Tu ka një gjë tjetër që ka ndryshuar. Për shembull, ajo që unë vëre pozitive në shoqërinë tonë është çështja që ka të bëjë me statusin e divorcuarës. Dhe kjo është një fitore shumë e madhe për femrat. Nëse më përpara një grua e divorcuar në kohën time, të themi 3 dekada më përpara, dilte nga martesa e anatë e muar, i mbetë e jasaj bara, dhe statusi divorcuarës este me kokë të ullur në shoqëri, se që i kjo është e ndarë nga burri. Ndërsa sot, shumë gra që i kam edhe shoqe edhe që kolege, tjere, jo, janë tërë krenari, në kuptimin, ju ka ardhur keqë që ka ndodhur kjo, por ama nuk e kanë ullur kokën, në kuptimin, kanë vazhduar punën, kanë vazhduar karjerën, kanë vazhduar shkollimin, kanë vazhduar, pra në një farë mënyre, një pjesë për atyre ripërtërien, jo vetëm thjesht në kuptimin fizik, po dhe në kuptimin social, sepse dalin nga një burr ku kanë pasur një partner të azëm të dhunshëm, xheloz, patologjik, se kjo e punë e xhelozisë në këtë shoqërinë tonë është ka marrë për masa të llaktarshme, sidomos tani që është futur dhe teknologjia që kontrolloni celularët e njëri tjetrit, mesazhet ato, s'mbahet martesa me leva kontrolli paranojake dhe të sëmura. Në qoftë se ti s'ka një besim reciprok, në qoftë se kjo lidhje është një lidhje që e smur, që duhet të rish pas partnerit e ta ruash e ta gjurmosh, pa, jo, kjo nuk funksionon. Do me thënë, shiko, ky sindromi i ngjitjes, them unë tek librat e mi, që kërkojmë të ngjitemi partnerit, duke më thënë që ti e imi dhe unë jam yti dhe ka vdek nënës, nuk kemi asi që ka psirë birije individuale, nuk funksionon. Veset e këshia, janë disa nga shkaqet kryesore të divorceve? Flas, veset e këshia kuptohen alkoli, dhuna, droga, bigjozit e tjerë? Është e sigurt që një pjesë më të madhe të këtyre, e para është papunësia njërë. Shikoni, mua më vjen keq që duhet ta them, po ka vëj re që meshkujt, një pjesë e meshkujve shqiptar, kanë filluar të bëhen vampira. Dhe më thënë, hynë në i martes, marri një grua dhe ajo grua duhet punoj të mbaj shtëpinë, atë që thonë italianët që midis gruaja midis kalamajve, guzhinës edhe kishës, midis tre këve që thonë italianët. Dhe duhet të mbaj përgjegjësi për familjen, duhet të mbaj dhe burrin të pije, të haje, të vishe, të ta ushqeje, dhe burri është përtac, është vanitoz. Rri në klub atje dhe rri pretë të rrogën e gruas. Pra, unë them që ndër shkaqjet themelore që po çojnë në divorc, është përdorimi i gjërë i alkoolit, është përdorimi superfiantëve, i drograve, të cilat e dërmojnë atë, sigurisht është mungesa e besnikërisë bashkëshortore, se unë se kam qefa termin e tradhtis, nuk e përdor, se më duket si një term ideologjik. Ka munges besnikërie, është një kontrat që ke lidhur e zgjidh kontratën. Pra, lojrat e fatit, me që po diskutohet shumë fort, po këto janë kanceret forta që po e dërmojnë familje shqiptare. A e mendoni që mund të jetohet me një burrë që është vazhdimisht në efektet e alkoolit me personalitet të çrregulluar? S'mundet. Një përdorues droge? S'mundet. Atëherë divorci është i pashmangshëm. Është i pashmangshëm, sepse partneri po e çon vetiu në këtë nivel. Prandaj unë them që ne përveç se statistikisht që duhet të dimë, duhet diçka duhet të bëjmë për të parandaluar divorcin dhe kjo bëhet duke shmangur shkaqet që e sillin atë. Shkaqet janë fizike, janë shpirtërore, janë emocionale, janë materiale, me që përmendëm këtu alkoolin, drogën, edhe gjërat të tjera. Dhe në këtë pikpamje kërkohet një angazhim i madh i shoqërisë, i medias, i shkollës, i familjes, për të rikonceptuar vlerën e familjes, e cila ka filluar të bëhet një nga institucionet më të shpërdoruara të shoqërisë tonë. Është nga një institucionet më të smura që kemi në shoqërinë tonë. Për fat keq. Dhe në qovë se edhe njerë po e theksoj, në qovë se ne do vazhdojmë të rënojmë shëndetin e familjes shqiptare,
ta dobësojmë atë. Atëherë do të thotë që e ardhmja e shoqërisë shqiptare nuk është fort e mirë. Dhe shenjat janë të dukshme, janë evidente, janë alarmante. Natyrisht edhe theja ka një rol jashtëzakonisht të madh në këtë çështje. Dhe unë me qenë që kam rastin që jam në radion tuaj të nderuar, do t'i bëja thirrje klerikëve që të përpiqen të kthejnë vëmendjen te kjo çështje, që ka të bëjë me martesën, që ka të bëjë me familjen, që ka të bëjë me fëmijët, që ka të bëjë me kujdesin e të moshuarve që janë në familje, sepse janë të gjitha gjërat që kanë të bëjnë me shpirtin e njeriu. Dhe unë besoj që institucion tjetër dhe fuqi më të madhe se sa ka feja për të ndikuar te shpirti i njeriu, sot nuk ka. Ideologjit kanë rënë, ishin gënjeshtra, ishin prallla me mbret, pra sot njeriu është bërë nuk do t'ja di fare për dogma ideologjike, apo së shkështu, shoqëri liberale. Po, është një fat i madh, është një gjë shumë e mirë, që ka njerëz besimtar, dhe që feja, edhe për atë që mund t'jen laikë, dhe që mund t'os jen besimtar, është normale, shoqëri e lirë jemi, mund të ndikojnë pozitivisht në këto. Edhe pra, kur e dëgjova atëre që u folë për vendosjen e fesë në shkollë, kam qenë pro, dhe pikrisht, sepse e besoj, që ajo pavarësisht nga diversitetet edhe këto ka mundësi të ndikojë në përmirësimin shpirtëror të njerëzit. Atëherë në një familje që përbëhet nga dy nga burrë dhe gura, të cilët janë besimtar, kanë themelet më të forta, po thoni, dhe kanë një risk më të ulët që të përfundojnë drejt divorceve apo jo. Kështu duhet jetë. Unë nuk po kam përshtypjen që nga çfarë, domethënë janë më prudent, janë më, domethënë janë shpirtra më të zbutur. Dhe këtu ajo e ka bërë efektin, pa diskutim, një njeri që beson është besim. E kuptoj. Profesor, do t'ju pyesa pak për pasojat. Okej, është e kuptueshme dhe pranueshme që një femër do të ose anasia të zburrit do të divorcohet nga partneri i tyre, kuptohet dhe respektohet zgjedhja që ka zgjedhur partnerit. Por cilat janë pasojat që këto lejnë në shoqëri dhe është më tepër tek fëmijët? Pasojat janë të shumta, të shumëllojshme dhe të shumëanshme. E para dhe kryesoria është që një familje që divorcohet, e para gjë që pason është prishja e statusit ekonomik, e stabilitetit ekonomik të saj. Keni parasysh që një pjesë e madhe e martesave e familjeve tona nuk janë burrë e grua në punë. Një pjesë e madhe e grave janë më shumë zonja shtëpie dhe pa punë. Pra në një farë mënyrë divorci sjell me njëherë që gruaja të bëhet krye familjare për të marrë përgjegjësi shumë dhe të ngelet me statusin e të papunës dhe të varfës. Dhe në kushtet e një shoqërie që punësimi është bërë jashtëzakonisht i vështirë, do të thotë që statusi ekonomik i gruas së divorcuar bëhet gjithnjë dhe më i vështirë. Kjo është më tepër dhe probleme që më theksuat më përpara ku burri është dhe divorci i dhunshëm, nuk i përgjigjet më fëmijëve nga inati i bashkëshortës. E dyta, dëmtohet statusi i fëmijëve. Një pjesë e fëmijëve nga fëmijë që ishin me prindër dhe funksiononte normalisht, një pjesë prej tyre mund të marrin rrugët dhe kthehen në fëmijë rrugësh. Jo në kuptimin e rrugaçit, por në fëmijë që humbet kontrollin prindëror. Po sigurisht, a e kuptoni që një fëmijë pa kontrollin prindëror, pa atë shpirtin e prindit, pa empatinë e tij, se si do rritet ai fëmijë i ftohtë, një fëmijë i cili do bëhet asocial, i pa komunikueshëm, bjen nga mësimet fëmijët e familjeve divorcuara. Menjëherë, nga nxënës të shkëlqyer, menjëherë fillojnë të kenë rënje në mësime. Bëhen neurotik sepse dëgjojnë atje në shtëpi që babai me nënën grinden ditë për ditë. Shan, bën, të gjitha këto lënë gjurmë të thella në personalitetin e fëmijës. Dhe mos të harrojmë, e kanë thënë psikologët, e thonë shkencat, që në sidomos në vitet e para të fëminis, ato janë gjurmë jashtëzakonisht të thella dhe me pasoja shumë mund të ripërtëriten? Sigurisht, njeriu mund të, unë s'po them që këto janë fatale. Jo, duhet të them këto, një fëmijë që rritet me një familje të tillë, ka gjallë që kur të rritet dhe të kërojë familjen e vet të përsërisë ato që ka kaluar. Është ky arketipi edhe funksionon. Edhe si rregull, fëmijët e prindërve që janë të dhunshëm kanë më shumë shans për të bërë të dhunshëm edhe ata në martesën e tyre, sepse kanë marrë modelin, kanë parë modelin e prindërve të tyre dhe përpiqen ta imitojnë aq tepër që fëmijët atë sustat e imitimit i kanë jashtëzakonisht të ndjeshme për të mësuar. Profesor, një pyetje të fundit. Në Shqipëri kemi në mekanizma mbështetëse, qoftë nga shteti, qoftë nga shoqatat sociale të tjera, të cilat ndihmojnë në këshillimin, në ofrimin e ndihmës që këto familje mos të përfundojnë në divorc. Flasim për arsyet banale të cilat janë të rikuperueshme apo jo. Shiko,
institucione për të parandaluar dhe apo për të rehabilituar viktimat e dhunës ose të divorcit në Shqipëri ka. Megjithatë, unë siç u thash edhe pak përpara, edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që është kampioni për çështjet e luksit, problemet sociale, sidomos të divorcit e këto nuk zgjidhen vetëm me institucione. Por nëse ne kemi sot në Shqipëri kemi institucione specifike, institucione që merren me viktimat e dhunës, viktimat e trafikut, viktimat e prostitucionit, ka institucione që merren me këtë dhe që ndihmojnë. Janë funksionojnë mirë, janë me standarde të mira, sigurisht brenda realitetit tonë shqiptar. Por domethënë, kujdesi i shtetit për këtë kategori është ajo që kërkohet është kjo çështja e ndikimit çfarë duhet bërë për parandalimin. Domethënë, sigurisht keni parasysh që gjëja ndodh në familje dhe familja është institucion i jetës private, nuk hyn dot ti të vish të mbësh mua leksione me gruan time që pse po gritën se të them ik, shiko punën andaj se kjo është familja ime, shtëpia ime dhe di vet. Pra është kërkohen akoma më shumë ekipe multidisiplinare, sidomos tek bashkitë e mëdha, shoqata të cilat në numër janë goxha këto shoqata që merren me problemet e grave, me dhunë, me viktimat e trafikut, të dhunës etj etj. Por impakti i tyre tani duhet jetë akoma më i madh, sepse sëmundja është akoma më e thellë, se intensiteti i ngjarjeve që po i ndodhin familjes është gjithnjë më shumë në rritje. Dhe ky është një alarm që duhet ta vlerësojmë, nuk mund të jemi indiferent. Dhe më lejoni ta theksoj që këtu drejtë e mori kjo politika që bëhet tek ne, nuk po na le të shikojmë prapa drurve, nuk po shikojmë pyllin, po merremi me atë çfarë diskutoi, çfarë tha ky, tha ai, tha ai dhe s'po shikojmë që po na nga po na rrjedh e keqja, që po na prish institucionin më të rëndësishëm të jetës tonë shoqërore siç është familja. E kuptoj. Më ngasmohet pak më parë me lirinë. Është në vetvete liria një nga shkaqet e rritjes së divorceve? Do të thonë, ne si qytetar për kish përdorim lirinë? Pa diskutim që është një arsye, liria nuk është kurgjë e keqe. Dhe do të thonë duhet të jesh i marr të thuash liria na pengon, por ka një problem që kuptimi anarkik i lirisë. Mungesa e dallimit midis të mirës dhe të keqes, morales dhe amorales, ai kufiri që lejon të lejuarën nga e ndaluara, ne e kemi rrafshuar. Dhe po e bëjmë jetën tonë në një shkretë të tirë ku nuk ka më piketa orientuese. Dhe kjo është një arsyet e mëdha. Është një arsyet e mëdha. Çiftet të reja që bashkohen, bëj sikur me qenë ameba, pa me kështu kot. Llogoçitën aty në me njëri tjetrin dhe nuk marrin vesh ore, po dale tani se po ndërtojmë një institucion që ka dhe ky disiplinën, ka dhe lirinë, ka lirinë individuale, ka lirinë sociale, ka me njëri tjetrin që duhet vendosin marrëdhënie partneriale, të besimit reciprok, të kredibilitetit ndaj njëri tjetrit. Po ndërkaq ka dhe ca norma, apo jo? Kjo që lejohet dhe kjo që nuk lejohet. Ky kaos i kjo anarkia me lirinë, ky shpërdorimi me lirinë e ka bërë që ky institucioni i familjes si shtot Bertrand Russell, që britaniku i shquar, filozofi britanik, e ka bërë që tjetë që së mundja të përparoj shumë dhe ndoshta mund tjetë tota i institucioni që është më i sëmurë se çdo tjetër. Profesor, kemi ardhë në fund të misionit të sotëm, të intervjisës tonë, një faleminderit shumë për të gjitha mesazhet që ndatë me ne dhe me dëgjuesit tanë. Faleminderit juve. Dëgjues të Radio Ngjallja, kemi përfunduar intervistën sotme, ku i ftuar ishte profesori i shquar Gzim Tushi, ku folën për problemet e martesave dhe të divorceve për familjet shqiptare. Intervista e sotme do të ritransmetohet sot në orën 16:30, vazhdoni të na ndiqni në valët 88.5 në Tiranë, në Durrës 88.5, në Korçë 88.7, në Elbasan 93.4 dhe në Fier në valet 98.7 MHz. Ju faleminderit, vijojmë nesër me intervistën e radhës, ku i ftuari do të jetë zoti Miron Çaku, përgjegjës i zyrës së katekizmit, ku do të flasim për një temë interesante për moshat e treta. Faleminderit.